festa dhe ulje. Kuzhinat Veneta Cucine. Gjithë artikut nga brandet më prestigjioze italiane. Tavolina ngrënie, karrike, divane e shumë produkte të tjera. Nga 30 deri në 50% ulje. Në Delta Home keni rastin të bëni tuajër një Kuzhinë Veneta Cucine me çmime super. Përfitoni 30 deri 50% më pak. Festo me Delta Home. Pjesë e Delta Group.